Për herë të parë në histori derbi i Shqipërisë ndërmjet Partizanit dhe Tiranës do të luhet jashtë kryeqytetit, në Elbasan Arena. Diçka e tillë si ishte parë më parë dhe për këtë arsye ish futbollisti 24 herë kampionëve Agustin Kola mendon se ky spostimi u mbet emocionin. Këtë se kuptoj kush lut, Tirana Partizani apo Tirana Elbasani. Unë nuk e qyt derbi këtë në Elbasan. Kjo është një ndeshje, e thash për shaka më tepër, po vetëm se mbje keq për diçka që si ka mundësi ky stadiumi jonë që kena ne Selman Semazi. Domethënë faji është joni, nuk është faji i Partizanit. Me këto diskutime që kena pa jo neshjet, pse të luaj Partizani mrena, pse të luaj jashtë. Unë e kam thënë dhe herë të tjera që Partizani në fush e ka marrë mik. Kemë fushi 100 gola, 200 gola, 300 gola. Jashtë fushë jena miq. S'ka kampionat shqiptar pa Partizan, pa Dinamo, pa Tiranë. Tirana në 10 derbet e fundit ka arritur vetëm një fitore. Megjithatë, Kola mendon se në këtë moment të dyja skuadrat janë të barabarta dhe nuk ka favorit, ndërsa nuk e fshes se dëshira e tij është për suksesin e bardhë bluve. Shoh më tepër show mediatik. Domethënë, edhe janë dy ekipet barabarta, sa shoh sot janë dy ekipet të barabarta dhe nuk i dihet se kush fiton. Dëshira ime është fitoj Tirana, kjo është pa diskutueshme, po se në bëhet një derbi bukur pa probleme. Derbi gjithmonë shoqërohet me presion. Ish futbollisti mendon se më tepër ndësi se skema taktike. Në derbi trajneri duhet ta përgatisë mirë skuadrën në aspektin psikologjik. Ana psikologjike ka të bëjë shumë. Ana psikologjike. Po këtë inshallah nuk futen me këtë psikologji e ekipit. Këtë luajnë futboll. Se janë barabartë, po të mos shohin jam bleu këtë, bleu atë, jo italian, trajner, jo kjo. Është ende herët për të bërë parashikime për titullin kampion. Megjithatë, Kola thotë se skuadra nuk ka shumë diferenca nga njëra tjetra, teksa në garë përveç Skënderbeut, Partizanit dhe Kupsit fut edhe Tiranën në flamurtarin. Ekipet në përgjithësi këtë vit në kampionatin shqiptar të Superligës, ekipet janë aty. Tirana aty është, nuk është se ka një ngritje në cushme, po me qenë se ekipet e tjera kanë rënë, them që do jetë edhe kjo pretendente. Se të shohësh. Partizani për mu ka qenë më mirë para 3 vjetës se sa vjetë. Nuk është Partizani para 3 vjetës. Vjetë ne e pamë Partizani minut 91, penalti, i ka mërë neshjet me... Po, Skënderbeu ka qenë ekipi i kompletuar, ekip që kishe 5-6 vjetë që ishin bashkë, anën financiare. Sot shifet me tepër anën financiare të klubet. Kjo është e para. Si Tiranën, si Partizanin, si Skënderbeun, si Shkodrën, si Vlorën, i shoh gjithë aty shoh. Si që janë këto për titull mund t'jenë dhe mund bine nga kategoria, tu i shoh ekipet shqiptare. Trajnerit italian janë kthyer në mod në kampionatin shqiptar, por për ish sulmuesin bardhë dhe blu këta që afrohen këtu janë teknik që nuk i njeh njeri në vendin e vet. Po trajner që shoh sot që vi Shqipëri, si shoh Durrësit, që nuk e di. Jam dashamirë si futbollit italian që në 7 vjetën. E mos them që e një pisoj si futbollin shqiptar. Këto trajnera që shoh sot si kompaniet të luajnë futboll. Po kjo është tash që fillim para shoh mediatik, janë ne po marrim një tuj, ose si më thon ne po marrim një nigerian, ne po marrim një brazilian. Në tash janë nga këto futbollistë që si merr njëri edhe vinë luajnë këtu. Në derbet e fundit ka pasur mjaft polemika jo vetëm ndërmjet tifozëve, por edhe ndërmjet drejtuesve, madje duke degraduar deri në dhun. Kola thekson se këto ngjarje të shëmtuara nuk duhet të përsëriten më dhe kërkon nga tifozët të sillen si qytetarë të vërtet. Faji kryesor bie mbi ne drejtuesit e sportit, drejtuesit e ekipeve. Se ne jemi ata që organizojmë tifozat. Dhe nga këto krijojnë problemet më të mëdha. Ti lën këto drejtuesit, ti lën këto grindjet njëri me tjetrin në për gazeta në kështu, pse ti frin këto njerëz këto tifoza? A luhet futboll pa tifoza? Edhe Tirana luajti vjet, nuk e di sa neshe pa tifoza. I bëj apel të dy palëve. Të tregojnë kur shkojnë në Elbasan, që jena qytetar, jena njerëz, jena vëllezër, fitoj më i miri, ai që luan futboll.